kjo është është një, një kjo është punë si kjo nervat të që të sënë edhe ditën të ahu. Slakmoj për me thonë për qëtarë si dolë në gërbet, unë slakmoj. Kjo është zakonisht ku të kapët, kjo punë me vullnet e kapët me tana, kjo se nëjnë, nuk e nëjnë. Po, që tu e 24 copa rëmëzak, këta e një gjerë si nëjnë për komunë i kem këta, ata e në desht kërësura ata, po, këta e në si prisa, ta e mësoj me ndorëna. Interesante, pas kam veç kërite zik në po, konkret. Po, se këta e në shumë shtrejta, ta vetëm një stok e është baza tyne. Këtu the, kryesorët janë qëtu? Po, qëtu që. Këta rëmëzak këtë janë, 24 janë qëtu. Si pjellën dhe i thujmë në spore. Këtu e këta o gesh, ata janë desht, 4. Këta janë, si janë nujmë ku mund, e më dha. E në atë pjesën a nejshë? A ne janë dha në pleja, këtë 110 copa si kanë me pjellë dha. A shkojmë i këshyru? Po, mund e dha. Kjo pjesa këtu, tu janë dha në pleja, si kanë me pjellë tana. Tu janë 110 copa dhe në pleja. Si janë buën me qingja me tana. Tu janë 104 copa janë tana atë mlajt vogla. Po, ta janë qingja të rritë si vjemit. I kom pasë dhe do të vjeshtë. Ata janë shritë, ata të vjeshtë do të mlajt. Ata janë shritë se kanë, i kom do si pompjellën ka dy herë. Vjen puna e bajramit, cilë të të kërë për kurbona? Për kurbona e ndo matë maj, si kum hek, e dhe ta buon për kurbona bol, i në zonë. Po që jenë verë, qëtash, qëka i të i bu? Qëtash, na jenë momentalisht të i për vjelë, dhatë. Të i për vjelë? Po, këtu thidhen për vjelë, atë për punë me thidhë kinji ma mirë, edhe mjelën për më verë delë ma mirë. E në gërë, ku e kapë, ku rrike e gushti, ne i qethim kënej. Komplet. Kjo veç për mas tash, që kjo është për vjelë, a thujnë. Mirë, so është të mundim shme, ma hesh? Valla, kjo mundim shme, a balë se duhet për mes. Për mes? Po, si shpeshini dhe vetë duhet gjithë me kryte, po është gjithë mundë. Po, kjo është zakonisht ku të kapët, kjo punë me vullnet e kapët me tana, kjo se nëjnë, nuk e nëjnë. As mundimin. Apo të një vend një kusha kretë? Jo, vetë kretë. Se unë ka herë këto akom sport. Thmi. Sot copa i ti? Që tash momentalisht jenë 104 copa. Kom pas të këtena 220 kretë. Ndele. A ke provu në herë me lëgët puna ju? Ja, kur. Asë lëgë kur. Kur. Ja, jesë këto asë lëgë kur. Ja është muzala së muja e bëtë vetën. Si lënë gjithë shka definitivë. Kjo... Kjo është punë si kjo nervat të që të sënë edhe ditën të ahup kja. Qështu, se kjo gjithë kapët kjo me vullnet. Se jem babë e babë gjyshë, ta në hetë, hënë e dërnë në shpia jonë, edhe një pëtëm këto kurë se këmë bohë mas luftë për biznis, se i këmë pasë edhe luftu. Një që në kësurë copa, po më kanë hupë. Edhe jem kojë ashtë, e jem këthy, po shë hatë i kësej, ba di ha me këto. Valoj, unë tash momentalisht që tash po javlen shumë, se që tash javlen se të kse e ka hy vlefta, edhe i ka hy vlefta se ta në produktet i kom siguru me adit shqitën, se kem restoranet në Bjeshki, kem është restoran Maja, se ka Zotit Gjaferi Strefaj, aj gjdo produkt, gjdo kinë, gjdo kretë me pëjmeja i ka konsulmum. Po kretë taj për i me ime. Si qumështin, si djathin, si mazën. Jetë pa i tritë për jo, marë që fa, tritë nuk javlen, ta është ta tritë më shkollë me këto, nuk ja... Tjetër gjohë jëmë kunë në nëse, unë jëmë kunë, mu më ka rogë për shemëll gjenerata e mëqë, me migjen e me ata, ta është ta tritë smerën me këto. Vesh të knoqë është të e boqët, po, ja, heqë, unë 24 orë, si thuj, në lajtë nërtu jëmë, qështu. E kim duke të ndome në tri pjesë, a? Këtu jënë dhatë pleja si pjellin, aty jënë shtirë patë, si thujmë në rrumëdza spore, rrumëdzak. Aty jënë deshtë u gishtë, nështë ta i patë ju,
Deshte Augustian. Ata Augustian si pris atë dhene, për komuni kem, kështu vish për qef. Ata im... Po, ja vers. Vers i lëshuim na. Tash janë nisi për shemur ka i zete pesti i asoj pari që ti mujësit hin, e tek të na bje bura në tokë, mu si nuk i nali. A këta i hësh këtu me i këthy akor? Kë... Ja, ja, mbjeshk edhe këtu. Mbjeshk. Mbjeshk dal me dhejt te i mas shumë t'i ke i zet i maj me mështyje, adin? Qësh mërë koha, te i me dhejt të tur... Dere sa t'bje më të gotit? Po, dhe po. Më subvencionet vish që tu që ne qesin ka 25 euro përse për nëryshë sans kom, krejt tu ta këtu e kom bo, krejt me nëjmë teme. As, krejt me forcat mija. S'kom as, vesh për jashtë që tu subvencionet si ne qesin. Nuk kem. E me këtu hajë një akum pa bolë. Po thua? Po, unë e për veti, po. Së unë s'lak mëj për me thonë, për që ta si dalë në gërbet, unë s'lak mëj. A se kështë në rrugë? Jo, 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 nuk, ja, asë se kom atë njetë, bërë, jo, jo. Heq, ja, ja, s'mjena me atë. Edhe si u botë kjo punë, nuk mjena me atë sistemë. I ikin, po, po qura këta ikin zakonisht për një ardhme matë mirë. Jo, për i dojnë që të sigurime, ta shë qërtu me këta zërë mu marë. Se kjo, po, kjo është po, se kjo ta shë i riu, edhe kjo dë zanjot. Mësë me po zanjot, kjo së në kohë. Se unë shumë konë pesho, se për i dojnë në televizionë dhe kom dhanë. Dhanë ki, po kjo duhet me di që është me manë, se kjo zëtni jo vetë. Kjo është fortë zëtni kjo. A me di të ato duhet me di që është i manë. Se që është i manë rafshë i duka gjinë të istok e kënej, pa ku është i manë. Se unë përshoha nej, do syka këtu, syka të mirinë, ato jënë kollaj. Se me këtu smirë është fortë, ato jënë për demeli. A në këtu, po a në matë zëshme. Se këtu kanë ma të lëshë. Qështë?